Tarin do të tregoj një vegël tjetër bujqësore që është kjo. Është lesha e ugarit. Kjo vegël shërben për të shtruar ugarin, arën e punuar, që aty dalin plisa njëra tjetër, kjo i shtron, i ca i shtype, ca shu dhe e shtron e livelon, të si përfaqin e tokës. Këtu bujku rri lartë në zgjedh, lartë në lesën, edhe lesa të rrhiqet nga qetë ose buj. Lesa e ugarit përbërët tash nga dy drunjët trash, duke të gdendur, apo të gdendur, në temi, temi, të regulor, të temi, me katër shpatës dhe kjo të, të futura me njëra tjetë, dhe të, të thurura me shufra, shufra druri, shufra, i dame të reja, shufra druri të reja, lesa bashkë. Dhe të shërbejmë për ta shtruar ugarit, plisa, të rrhiqet me anë të qeve ose të buajve, me anë të zgjedhës, ose të... Kjo është një lloj zgjedhje që zakonisht bëhet për buaj, për punor buaj me këtë, ose të qetë të mbrej, po buaj të përdorin këtë, që kjo është ureza, e thoshim në mjëse që ureza e buaj. Kjo përdorit me këtë kunjin, hiqet kjo kunja jashtë, futet në qafën e buajit këtu, edhe i vjet kjo kunja dhe nuk del vetet në qafën e buajit. Po dhe këtë i bojë tjetër, dhe të rriqet nga dhe bujë këtë në një të lartë, i shkon bujë ose qetë gjatë të më, dhe shkon e shtronë dhe 100 metra, 200 metra. Kjo, këtu lesa bashkohet me andë këtë i kallirit, këtë i drurit, që është kalliri i lesës, dhe me dy zinxhira ishin ata atere, ose me litar, po zinxhira përdorin ata. Po ishte zinxhira, por pak s'ka patu zinxhira përdorin me litar, të fort, edhe me anë të punjave. Kjo përmbret me elitarë që se shkon edhe rotullohet kështu, rotullohet edhe në kthesa do edhe në, të, në, në fund të harës kthehet në anë tjetër. Ose në anë kthesh në anë tjetër, rotullohet kështu. Në prandaj, bëhesh kështu me lëvizje kjo. Në këtë formë, në, bëhet me dy, për bujt bëhet me dy. Kalliri poshtë, një kalliri tjetër, edhe zjeda lartë, edhe futen me anë të punja, jo me kulara, shu si që bëhet. Përdore dhe kularët, po zakonisht më se kje përdore dhe këtë loj zgjede. Kështu, këto janë veglet bujqësore të qartë. Unë ka që munda të tregoj për këto mjetet e tjerën, armandën, edhe lesën e ugarit. Miru pafshim.